Me ardhjen e vjeshtës, një krizë e re ka nisur mes Kosovës dhe Serbisë. Dhjetra qytetarë serb kanë bllokuar tre pikat kufitare, Jarinj, Brnjak, Mërdar në veri të Kosovës, ashtu siç kishin njoftuar. Lajmi është konfirmuar edhe nga vetë Ministria e Punëve të Brendshme të Kosovës, e cila ka njoftuar se tre pikat kufitare janë bllokuar për qytetarët me dokumente të Republikës së Kosovës. Siç është paralajmëruar, rrugët do të bllokohen edhe në dy pikat e tjera kufitare në Brnjak, si dhe afër pikë kalimit ndërmjet Kosovës dhe Malit të Zi, në Kula. Ata kanë paralajmëruar se bllokimi do të vazhdojë derisa të tërhiqen forcat policore të Kosovës nga veriu i Kosovës dhe kontrollin e saj ta marrë KFOR-i. Gjithashtu ata kanë paraqitur një listë me kërkesa. Kërkesat e serbëve janë: 1. Të tërhiqen urgjentisht pjesëtarët e njësive speciale të SHPK-s dhe Rosa nga veriu. 2. Të kthehen menjëherë të serbët institucionet e uzurpuara serbe. 3. Të tërhiqet vendimi për përdorimin e dokumenteve të komunikacionit. 4. Administrata e OKB-s të marrë rolin e saj sipas rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. 5. KFOR-i të kujdeset për sigurinë në përputhje me rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s për t'u kthyer menjëherë pronën e uzurpuar pronarëve serb. 7. Që serbët e arrestuar pafajsisht të lirohen menjëherë. 8. Të gjenden dhe të dënohen autorët shqiptar të krimeve kundër serbëve. 9. Të vendos bashkësia kombëtare sanksione ndaj Kurtit dhe antarëve të të ashtuquajturit qeveria e Kosovës për shkak të shkeljes së përditshme të drejtave themelore të njerëzit dhe rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Ndërkohë që nga ana tjetër, ministri i Brendshëm Xhelal Zvelça ka deklaruar se grupe ekstremistësh të maskuar të cilët në pranitë të policisë së Serbisë brenda territorit serb kanë ndaluar udhëtar kosovar, ka detyruar Kosovën që të mbyllë totalisht pikën kufitare në Brnjak. Kjo po ndodh para syve të policisë së Serbisë, fakt ky që e bën atë bashkëfajtor. Këto akse fashiste ku serbët lejohen pavarësisht dokumentacioneve që posedojnë, kurse shqiptarët pengohen pavarësisht dokumentacioneve që posedojnë, janë absolutisht të papranueshme për ne. Prandaj, deri në stabilizimin e qarkullimit normal, të papengueshëm dhe të sigurt për të gjithë udhëtarët, pika kufitare në Brnjak mbyllet për qarkullim, shkroi Zvelça në Facebook. Bllokimi i pikalimeve kufitare në anën serbe mes Serbisë dhe Kosovës u paralajmërua ditë më parë nga serbët si shenjë proteste ndaj zhvillimeve të kohëve të fundit në veri të Kosovës, pjesë e banuar me shumicë serbe. Sipas serbëve, kjo lëvizje ka arritur si rezultat i veprimeve të autoriteteve të Kosovës. Javën e kaluar, qeveria e kryeministrit Albin Kurti mbylli 5 institucione paralele serbe në 4 komunat me shumicë serbe, për të cilat tha se veproni në kundërshtim me ligjet dhe kushtetutën e vendit. Më herët këtë vit, mbyllje së këtyre institucioneve paralele i parapriu ndalimi i dinarit dhe mbyllje e disa degve të postës së Serbisë në veri, por ndryshe nga protestat dhe blokimet e mëparshme, këtë herë situata duket më e qartë dhe një pjesëmarrje më të ulët. Kjo ndoshta dhe për shkak se së shpejti pritet që të nisë dialogu me Serbisë dhe Kosovës, pas një pauze të gjatë. Kjo u konfirmua edhe nga veti dërguar i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, i cili tha të premten se ka një pajtim për të organizuar një raund të ri të negociatave për zhbllokimin e zbatimit të marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet palëve. Pavarësisht deklaratës e tij, Lajçak nuk bëri të ditur ndonjë datë se kur mund të mbahet takimi. Lajçak tha se marrëveshja e vitit të kaluar e arritur në Bruksel dhe në Ohër është ligjërisht e detyrueshme për të dyja palët. Ai gjithashtu deklaroi se Serbia ka nisur të bëjë hapa pas. Sipas tij, Serbia ka tërhequr një letër dërguar Bashkimit Evropian në dhjetor të vitit 2023, në të cilën thuhej se marrëveshja është e pranueshme vetëm në një kontekst që nuk i referohet njohës de facto dhe de jure të Kosovës. Letra është tërhequr. Megjithatë, pavarësisht përpjekjeve të ndërkombëtarëve dhe aleatëve strategjik të Kosovës si SBA-ja, qeveria e Kurti duket tepër stoike për të bërë lëshime sa i takon autoritetit të institucioneve kosovare në territorin e Republikës së Kosovës. Nëse në një takim dialogues dhe produktiv ndërmjetësuar nga BE nuk zhvillohet së shpejti, përshkallëzimi i situatës me Serbisë dhe Beogradit mbetet thjesht çështje kohe.